Qeveria Gjermane duhet të dyfishojë fondet e saj në 2 miliard euro për të ndihmuar landet të përballen me një rritje të numrit të refugjatëve, ka thënë ministri rajonal i financave të Bavarisë Markus Söder për Der Spiegel. Kancelarja Angela Merkel dhe drejtuesit më të lartë të qeverisë do të mbajnë takim urgjent me zyrtarët shtetëror në Berlin në 8 maj, pasi numri i refugjatëve që kanë shkuar në Gjermani këtë vit ka arritur në 300 deri në 500 mijë, dyfishi i numrit të vitit 2014. Qeveria federale ra dakord për të kontribuar me 1 miliard euro, por do duhet të paktën dyfishi kësaj shumë, tha Söder. Duke shtuar se shtetet janë duke luftuar për të përballur numrat në rritje të azil kërkuesve. Në përgjithësi, qeveria federale i mirëpret refugjatët, pjesërisht për të shlyer të kaluarën dhe për shkak se disa udhëheqës të pas luftës i kanë mbijetuar epokës naziste në sajt të azilit në vende të tjera. Por çështja është bërë më e prekt, pasi 900 persona u mbytën muajin e shkuar duke përpjekur për të arritur në Europë nga Libia. Rritja e refugjatëve në Gjermani ka çuar edhe në tensione disa rajone ku strehohen të huajt. Një grup neonazistësh shkatruan një stretë të pabanuar të refugjatëve në qytetin Treglitz pranë Leipzigut më 4 prill, vetëm pasi kreu i tyre, një avokat i strehimit, dha dorëheqjen pasi kishte marrë kërcënime me vdekje.